Për kiametin, për shenjat kiametit. Tema kiametit është shumë e gjatë. Ka shenjat kiametit, janë shenjat mëdhaja, shenjat mesme dhe shenjat vogla. Shenjat e vogla kanë shku krejt, shenjat e mesme ka funi, shenjat e mëdhaja veç ja kanë nisë. Por kiametin e bin veprat e njerëzve. Ku njerëz bojnë shirk, ku njerëz bojnë zulum, ku njerëz paraqitja e zinas, paraqitja pirja alkoholit, paraqitja e zulumit mesin e njerëzve. Këto janë dënë tëtë prej shenjave që dënë tëtë shkak njerëzit dënë tëtë vjen kiameti. Paraqitja e je gjugj me gjugjit, paraqitja e dëgjallit, dab batul ard kafsha e cila do t'i vullos balin e njerëzve, kush është qafir, kush është musliman, këto janë nga shenjat e funit dhe lindja e dillit prej perëndimit. Do të thotë kur bëhet katastrofa. Po inshallah Allahu na mëson që na mësme prita.